napredujemo veoma brzo, vrlo dobro. Je mi duka avancuar, shumë mirë, shpejt, ekonomikisht, ndoshta edhe shkëlqyeshëm, siç thon disa parametrat dhe indikatorët, me kështu e tregojnë këtë. Ajo, që ngelet pika më e dhëmshme dhe më e rëndë për neve, është pa dyshim Kosova dhe Metohija. Para se të flasim për masat konkrete dhe para se të sqaroj të gjitha ato të cilat ju gazetar i keni pranuar nga ne, dua me disa fjali të atregoj kontekstin në të cilin marim masat të cilat do t'i paraqesim sot. Kosova është fjala më e shtrenjtë për gjitha serb dhe një kohësisht një fjalë që përmendet më së lehti dhe shumë shpesh me një papërgjithësi të të mërshme përdorimi dhe kesh përdorimi i saj kanë sjellë pakumtimësia. Pra, çfarë do që propozojmë, çfarë do që bëjmë, asnjëherë nuk ka për të qenë askush i kënaqur, askush. Përveç një rrethi të vogël të njerëzve racional që duan të jenë fair edhe ndaj vetvetes, edhe ndaj të tjerëve, duke kuptuar se çfarë është situata në Kosovë. Dhe me të i, jo vetëm sot, por dje par dje, 10, 15 dhe para 20 vjetësh. Çfarë do që kemi propozuar, në fund të gjithë ishin kundër, jo disa, të gjithë. Ata që sot bëjnë thirrje për armë. Prvi dan da ih pozovemo da nameštaju krevet u kasarni, rekli bi da im je mnogo i da im je teško. Ditën e parë kur do të thrasim që të vinë ta rregullojnë shtratin në kazermat e tyre ushtarak, ata të thoshin se jo, shumë e vështirë dhe nuk janë të gatshëm të luftojnë. Ata që sot ftojnë për njohjen e pavarësisë së Kosovës dhe pallafaqim me të kaluarën dhe tanake dhe të legalizimit të pavarësisë së Kosovës. Po të bënim këtë, do të na quanin tradhtar, që e dëgjoni në gjdo vend, në gjdo prag, sepse, si duket, është fjala më e lirë serbe, të ishtë kafta. Kam thënë këtë, sepse asnjëherë nuk kemi qenë të drejtë dhe ferdë për flitet për Kosovën. Gjithkënd, e s'bolmonim dhe gjithmonë thoshim se jemi vetëm ne ata që kemi zgjedhjen për problemin e Kosovës dhe Metohisë. Zgjedhja që është e kënaqshme për serbët në Kosovë dhe Metohi, nuk ekziston, nuk ka zgjidhje të tillë. Nuk ekziston një mrekulli bërës, cili mund t'u sjellë serbëve një zgjidhje të mirë për Kosovë dhe Metohi. Unë e pranoj. Donë se jam një president i cili ka bërë më shumë të bisedime të gjithë të tjerët së bashku. Presidentët dhe kryeministra nuk kanë parë asë një të dhjetën e bisedeve që kam bërë une në Kosovë dhe Metohi. Une gati një gjdo fshat sërë në Kosovë dhe Metohi, gati një edhe gjdo shtëpi në Kosovë dhe Metohi. I njohë të gjitha problemet që nga to juridiket, politike, ekonomike. Unë e di që nuk ka zgjidhje të mirë. Nuk duhet të zvogloj dhe të mashtroj asë këndet të të njëjtë. Dhe masat që sot kemi marë nuk janë të lekta, asë jo të thjeshta, kërkoj një mund të madhë,